Vuani nga ankthi, ja ushqimet që duhet të shmangni. Ankthi është një shqetësim shëndetësor që përjetohet në mënyra të ndryshme tek persona të ndryshëm. Gjithashtu, për të gjitha ato persona që kanë një problem të tillë, duhet të bëjnë kujdes dhe të kujdesen për veten, që të mos konsumojnë pije që kanë ndikime negative tek shëndeti tyre. Personat që vuajnë nga ankthi nuk duhet të konsumojnë kafein, pasi ajo ndikon negativisht në gjendjen e tyre. Sipas specialistëve, sasia e lartë e kafeinës në organizëm mund të shkaktojë aritmi dhe të përkeqësojë situatën e këtyre personave. Nga ana tjetër, jo vetëm kafeja, por edhe alkooli dhe duhani duhen eliminuar nga personat që vuajnë nga ankthi, mbi të gjitha nëse janë duke marrë medikamente për problemet e tyre.